Priti të ishte një seancë e qetë, meqense opozita ishte pozicionuar në katër akset kryesore me protestën e parë të mosbindjes civile, por ligji për diasporën e më pas dhe miratimi i kodit të etikës për deputetët nuk ka kaluar pa debate brenda vetë shumicës. Shkaku bë propozimi deputetit Adnor Shameti, që mori mbështetje nga ministri i diasporës, por jo nga ish-ministra e mbrojtjes Mimi Kodheli. Nuk është diskutuar në komision, ndaj mendoj që nuk duhet të futet. Unë e përkra amendamentin e relatorit, mendoj që bëhet fjalë për komitetin shtetëror të diasporës si drejtohet nga kryeministri, dhe është, në si pas neni 3, është pjesë lista e institucioneve, dhe çdo institucion kërkon një nen të vetin për të shpeguar. Spari në aspektin procedural, nuk e keni sjell në kohë amendamentin, bështesin propozimin e kryetarit Komisionit Politikës Jashtme. Ministri Majko nuk ka marrë pjesë më në votim, por dhe largimi i tij nuk i ka sheshuar cicmicet e shumicës. Në votimin e kodit të sjelljes së deputetëve, ka pasur dhe momente irritimi, siç ishte edhe ai i deputetit Bashkim Fino, me kreun e kuvendit Gramoz Ruçi. Hapet votimin elektronik parim. Vazhdon votimin, lutem. Për kodin e sjelljes, thoshi zoti Fino mos e kenë gatruar. Urdo. Nuk të provokova, ti mund të votosh si të duash i dashur. M'fal që të pyeta. Por dhe abstenimi i Finos apo dhe largimi i ministrit të diasporës Paneli Majko nuk e kanë vënë në rrezik miratimin e ligjeve, i ishte gjithsesi një proces jo pa tension. Keni vërejtje për atë që keni bërë? Komisioni ishte duhet vlerëson. Zë nga garanton. Atëre bëni ato kritike dhe na i pini materialet herë tjetër pa lapsuse.